Realiteti i ri Ballkanik krijuar pas luftës në Kosovë ka sjellë sot në Tiranë kryeministrin grek Kosta Simitis. Ai është bërë kështu kryeministri i parë që viziton Shqipërinë pas krizës kosovare. Fillimi i ndërtimit të rrugës ballkanike veri-jug që kalon përmes Shqipërisë dhe Greqisë, kontrolli i përbashkët i ujrave detare Korfu-Sarand, hapja e pikës doganore të tre urave nëpërmjet duke ndërtuar një ur, 500 mijë dollar kesh për buxhetin e shtetit, si dhe përparësi të tjera për punësimin sezonal, kanë qenë produktet e bisedimeve mes delegacionit grek dhe qeverisë shqiptare. Pas mbritjes në aeroportin e Rinasit, kryeministri Simitis ka zhvilluar një takim kokë më kokë me kryeministrin Majko. Më pas takimi është zhvilluar në nivel delegacionesh. Kryeministri Majko pasi shprehu falënderimet për forcat greke të cilat kontribuan në menaxhimin e krizës, u shpreh se qeveria shqiptare vlerëson mjaft marrëdhëniet me Greqinë fqinje edhe si anëtare e NATO-s. Duke u ndalur tek emigrantët shqiptar, ndër të tjera Majko tha se ata janë një nyje lidhse për bashkëpunimin me Greqinë. Edhe minoriteti grek në Shqipëri, vjoj ai, është një tjetër nyje që lidh Shqipërinë me Greqinë, duke patur parasysh që minoritarët marrin pjesë edhe në postet të rëndësishme në ekzekutivin shqiptar. Kryeministri grek Simitis, pasi ka mbështetur paktin e stabilitetit, ka theksuar rëndësinë e integrimit të vendeve të rajonit dhe veçanërisht Shqipërisë në NATO dhe Bashkimin Evropian. Mëtej ai u shpreh se refugjatët shqiptarë në Greqi kanë ndihmuar në ekonomin greke, por edhe Shqipërinë për rritjen e mirëqenies. Madje të gjithë ata që kanë një punë në Greqi duhet të marrin pushime të rregullta si të gjithë të tjerët. Simitis ka nënvizuar domosdoshmërinë e punësimit sezonal të punëtorëve shqiptar. Ai kërkoi gjithashtu ngritjen e një grupi të përbashkët mes dy ministrive të kulturës për fillimin e punimeve në teatrin kombëtar. Delegacioni grek është interesuar edhe për kredin për 25 miliard drami edhe në kjo nga qeveria greke. Ata kanë kërkuar përfundimin sa më të shpejtë të këtyre projekteve me qëllim paraqitjen e të tjerave në shtator. Ndërkohë Majko e Simitis janë shprehur se duhet të kontribuojmë së bashku për ndërtimin e aksit rrugor që kalon nga Greqia, Shqipëria, Malizi, Kroacia dhe Slovenia. Më pas janë nënshkruar dy marrëveshje me qeverisë shqiptare dhe asaj greke, një ndër të cilat sankcionon patrullimin e përbashkët në kanalin e Korfuzit për të parandaluar trafikun klandestin. Ndërsa marrëveshja tjetër ligjëron hapjen e pikës doganore të tre urave në Qarshov të Përmetit, duke ndërtuar një ur 300 metra të gjatë me anë të një fondi prej 1.5 milion dollarësh. Simitis është takuar sot edhe me presidentin Mejdani. Marrëdhëniet Shqipëri-Greqi në kuadrin e paktit të stabilitetit në Ballkan kanë qenë në qendër të bisedimeve të tyre. Presidenti Mejdani ka theksuar rëndësinë që ka për Shqipërinë ndihma e Greqisë, nisur kjo nga pozicioni i saj në organizmat më të rëndësishme ndërkombëtare.